Në fakt, skuadra kundërshtare është e përgatitur nga fjerë, shumë atë tipi e fizike. E më bon, përgjum me sfatin fizik, në gjëja që kundërshtare nuk në leve lujt. Po kështu, bahë në babinë në shërkot, u me jërë një me ishte masëm që së buhet, se nuk e pas, si kisha fonë e pas e visite, po bëse që në vikend në rrëti 10 gabime, i bashkë 10 gabime një lujt tilf, e më rishu e rezultat i vaga një ki. Po me gjithë të thash, kjo në është në kinesh e dipshtim në të shuatërës dhe në mëndën e gena të krivel direkt të të bëllën gena në eshë tjetër prapë pra në e në ufën në mëllohë dhe ashtë të zyrbaj. I po e dhishtë duke të varën nga reshke, a cilja po bëndë të tyrë në saj, po ndoshtë atë tjetë në tjenë në lërësin e reshkes. Kash, aspekti fizik është shumë në cishëm, nga që i shuatër më nështore është gati përzënista, e të kanë lëjtarët, ku e shumë dhe lëjtarët për arsy që kena fërman të shi. Së kanë u edhe fërman, por një thash sepse skuadra u futet pak një lojë në saj, taktikit pakin, por ne as taktikisht nuk mund të më ufit, asisi. Jo e pat vetë shumë raste, kishin topa, kaloshin, mrajtja, më që t'i kapë të të shkoshim, po kështu dhe shumë më me koshit, afer, më në gjithë faktin, vetëm momentet e fundit, vetëm 50 ere kena honë në në kosh. Pra që për këtë të pike, se në rezultat nuk do kishe kënë kaqë. Po me gjithë dhe thash, për nërë është të rëndësishme lojë me rival tonë. Por, avë është në vërë skuadë dhe duhet me afro dhe kënërë kundërshtarëve, sepse nuk është se në muën elementi, por, thash, në është ta frekuentimi së vitës dhe kënë me njërë, pra na duhet me ba dhe ma shumë, por, aqë në lojë nga që i kena mundësisë dhe i kena përmelë, vëzhdimisht. Nëse një nuk arrim, pra me shvizu, në plëtë, kërëzizim për të servitorë, se uror janë pak fështire për ne, në gjusë malë për nërinë edhe dihet edhe rështërësit që kena, ne nuk mundën e me u afrut në smjendo. Aqë më shumë që kanë edhe mlerë, sepse tre vitore i kanë cilësurë i pat vetë, kanë lojtore të këshishpo, organizatore amerikane dhe bëshnjakin. Por, thash, në shpresohet që pak të në skuadra lutë taktikisht, por ne nuk arritëm asë këtë gjamë. Me gishtet i dorë që në cullëme që këna ba në nëllë mirë, por vetëm të eshtë u kalohet me dy kalime dhe panik. Kizanit, nëse do të më gjithë që në shkodranet do të kishim një Vllazni që do të rivalizohet në këto tre ekipet e para? A shkëgo që është në thash edhe për para, në mena më ujnë kushtet. Se rëzët i lënë e kushtet dhe shumë letë arruanë, po të kishin pas një gjitha të elementin, me dherë, me luga, me në gjitha, në që kena bërnan, me i pa të të duke kishin dujtë finalet, për mësë më thamë më shumë. Por së thashtë në moment edhe profesionismi, sepse lëtarët duhet t'jenë profesionisti, për duhet t'jenë përgatitur më mirë, nuk mund është ti me një orë, një regjist, rralë fort në ullë dy orë, sepse ta thashtë, gjithë me janë në shojnë punë, në shkollë, orarët janë pa përshtorë, së mund është ti skuadën në kurë, së vitin në ratë dy së mund, një e ba skuadën e plotë. Sepse gjysë me haja në punë, thash, pjera të saka nëmarë prej shkullit, është të pakopin. Në gjithë të thash, ne me fështërë si i, mundëra, mundëona dhe vëllë këtë të në gjegena, e majmë me dim në esë si e majmë, sepse edhe skuadë për të shqishë edhe të uta, ka lejtore të uja, edhe katër lejtore shqiptari ka profesionisti, dhe. Por, këto e mërë kurë, ka me kënë Allo, ndërshojmë pak të loje. Qëpëse ne jarin me ndërshojmë, dësaj që në të udhën mund të dalim në sukses. Por nëse lusim si sot, ka me ka shumë shqipë për njerë. Në vetëm e të udhën, bëllë në së dhejnë në natë. Sëpëse e kena dyrë, leshe shumë të lësishë. Për kure, qëtumë. Fëllë me, për njerës.